Reaksionin ndërmjet të rëcirave të acidit kloridrik dhe hidroksidit të natriumit na jep ujin dhe klorurin e natriumit. Në këtë reaksion, jonet hidroksid nga hidroksidi natriumit dhe jonet e hidrogenit nga acidi kloridrik kombinohen për të formuar ujë. Reaksionin në të cilin produkt është uji i formuar nga kombinimi joneve të hidrogenit dhe joneve hidroksid referohet si reaksion i neutralizimit.